Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë treguar shumë të buta ndaj Serbisë dhe duhet t'ia caktojë një ultimatum për t'i vënë sanksione Rusisë. Kryeministri Kurti ka thënë se Serbia duhet të rreshtohet ka perëndimi në mënyrë që t'i japë Kosovës siguri se është e përkushtuar në normalizim raportesh. Sipas tij, Brukseli dhe Washingtoni duhet të ndryshojnë qasjen e tyre dhe t'i japin afat kohor Serbisë që t'i vë sanksione Federatës Ruse dhe të ndaloj përpjekjet që të ulet në 3 ose 4 stola. Sapo që Serbia t'i vë sanksione Federatës Ruse, atëherë do të ishte një moment kur ata mund të tregojnë se duan të integrohen në BE dhe Serbia parusin nuk mund të kërcënoj sigurinë e kontinentit. Atëherë do të mund të besoja se në thelb duan paqe dhe SBA-ja e BE-ja nuk do të përpiqeshin që t'i qetësonin më, ka thënë kryeministri Kurti në një intervistë për Financial Times.